Gjykata e Tiranës saktoi masën e sigurisë arrest me burg për Megjit Picarin dhe Dhurata Saliajin, babe bi të akuzuar për vrasjen e Kudret Saliajit të premten e kaluar pranë dhomës civile të kësaj gjykate. Në seancën e zhvilluar për caktimin e masave të sigurisë, dy të arrestuarit kanë shfaqur shenja të rënduara psikologjike, ndërkohë që kanë shpërthyer në lot. Megjit Picari kërkoi ndjesë publike për vrasjen, si dhe i kërkoi ndjesë nipit dhe mbesave të tij për vrasjen e babait të tyre. Edhe Dhurata Saliaj u shfaqe rënduar dhe madje kërkoi mëshirë pasi sipasaj ajo ka 3 fëmijë për të rritur. Por gjykata miratoi kërkesën e prokurorit duke caktuar masën e sigurisë arrest me burg, ndërkohë që kujtoi që në këtë ngjarje mbeti i plagosur edhe avokati Adriatik Sama, pasi ishte në prezencë në tavolinë me viktimën.